Për herë të parë në kuadër të ligës Gjergj Kastrioti do të zhvillohet ndeshja e parë e volejbollit ndërmjet Fer Volley nga Kosova dhe Skënderbeu nga Shqipëria. Trajnerët e këtyre dy klubeve pjesëmarrëse shfaqën emocionet e tyre para ndeshjes së sontme. Realisht edhe ne jemi ekip e re, e cila është themeluar në vitin 2019, po kjo nuk ka asnjëherë nuk na ka penguar për me arrit sukseset në ligën e Kosovës, si fillim në ligë parë, Super Ligë B dhe tani me kupën e federatës. Gjithsesi ne jemi mundu pak a shumë për shkak se Skënderbeu ka ekipën e kompletuar prej fillimit të sezonit i ka këto lojtare, nëse nuk jam gabim, dhe kemi përcjell disa ndeshje më parë, por edhe kemi përcjell një ndeshje direkt me Partizanin. Edhe ne pak a shumë sa kemi mundur nga e ndeshje me nxjerr diçka, po informacionet shumë të mëdha, është problem për kohë kaq të shkurt me marrë. Po besoj se do jetë shumë sfiduese për ne, edhe do jetë mirë për të dyja ekipet. Gjithashtu edhe për ne ky kompeticion, ta themi, është shumë e rëndësi, pasi e ceket edhe më parë se është i pari që organizohet dhe pa dyshim se fituesi kësaj lige do të mbetet në histori. Dhe besoj se edhe ne jemi të përgatitur maksimalisht që ky trofej të jetë i joni dhe të bëhemi të parët në histori që arrim të fitojmë këtë trofej, por gjithsesi me respekt maksimal për kundërshtarët, jo vetëm për Skënderbeun, por për gjithë kundërshtarët në këtë kampionat, çojmë sonte se çfarë do ndodhë. Jemi në kulmin e aktiviteteve tona kombëtare. Tani ne jemi në fazën finale të fazës dytë të kampionatit shqiptar. Është momenti kur të gjithë skuadrat janë mbledhur dhe janë shtrënguar fort për të kapur pozicionet e tyre respektive më të mirat e mundshme për të qenë në play-off në një vend komod. Por pa hezitim kemi pranuar këtë projekt kalendar, edhe pse për ne është një sfidë shumë e lodhshme, shumë strapacuese. Kemi kilometra larg distanca fizike me njëri tjetrin, por kjo nuk përbën problem. Distanca fizike është ideja që të rrisim frymën e bashkëpunimit, frymën e konkurrencës, për të rritur më shumë volejbollin. Siç edhe kolegu foli, i shërben shumë, i shërben zhvillimit të volejbollit. Ju siguroj që kemi ardhur me seriozitetin maksimal, jo vetëm e dëshirojmë, po është një popull i tërë në Korçë që me zipret që kjo kupë t'i vi Korçës. Ju siguroj që vim maksimalisht i impenjuar me seriozitetin më maksimal, me pregatitjet ku krahas dëndësisë së ndeshjeve që kemi pasur në kampionat dhe në kupë momentalisht, piksynimi tonë ishte Ferizaj, kush është Ferizaj. Dhe me sinqeritet do më dhembë nëse kupa nuk vjen në Korçë. Liga Gjergj Kastrioti Skënderbeu është organizim i përbashkët i Federatës Shqiptare të Volejbollit dhe Federatës së Volejbollit të Kosovës, në të cilën garojnë ekipet nga Kosova dhe ekipet nga Shqipëria përmes sistemit garues me vajtje dhe ardhje të ekipeve nga të dyja vendet.